në Liban, që prej 2006-ës, luftës fundit normalisht para 2023-2024, lufta në valli e fundit me Hezbollahun, pasi Izraeli u tërhoq donte që grupi UNIFIL ose misioni UNIFIL, e cili është misioni paqëruajtës në Liban, të ndalonte Hezbollahun prej dominimit të jugut të Libanit. Dhe për shkak se Hezbollahu pavarësisht prezencës së UNIFIL vazhdoi që të kishte një prezencë shumë të fortë, e cila fuqizohej vit pas viti nëpërmjet mbështetjes nga Irani, në Siri tash do që të bëj diçka të ngjashme. Pra, do që duke marrë parasysh rënimin e regjimit të Bashar al-Assad dhe vakumi që ka krijuar kjo shëmbje regjimi, të vendos në pjesën jugore të Sirisë ose në pjesën verilindore të Izraelit, një zonë e cila është afër me lartësitë Golan, të cilat Izraeli ka të pushtuara, të ketë një zonë të parmatosur dhe të dominuar prej saj, prej Izraelit. Kjo nuk do të thotë detyrimisht që do të donte që të kishte njësi ushtarake të dislokuara aty, por është e qartë që do të ketë mjaftueshëm kapacitete në zonat kufitare në mënyrë që të dominojë pastaj, që do të thotë që të ndërhyjë kur është e nevojshme në pjesën jugore të Sirisë. Qartë. Dhe druzet janë një pretekst për ta avancuar këtë strategji. Qartë. A është Izraeli Math një projekt i hapur edhe sot e kësaj dite që flasim, zoti Dafa? Tash, çështja e Izraelit Math varet se si e koncepton edhe se pyet, për shkak se nëse pyet sionistët, ata nuk e konsiderojnë Izraelin e Math, e konsiderojnë thjesht tokën e Izraelit. Kështu që Izraeli Math është një term i cili përdoret në raport me kufijt, po themi të njohur, po të pa mirë vendosur, të njohur ndërkombëtarisht, po të pa mirë vendosur të Izraelit të sotëm, çka do të thotë Izraeli pa bregun perëndimor, pa Gazën dhe pa lartësitë Golan. Mirë po, strategjia që po ndjek Izraeli nuk është detyrimisht një strategji e Izraelit Math, pra çka do të thotë që të aneksoj bregun perëndimor, Gazën dhe normalisht Golanin e ka të aneksuar,